A është farz me thonë bismillah para avdesit dhe si ta themi kur gjindemi në banjo? Po, është obligim, është farz ose vajib para se me marrë avdes me thonë bismillah. E kur jemi banjo, si me e thonë? Tash këtu do të bëjmë një sqarim. Dallon banjoja dhe veceja. Vece që ne i quajmë vece në librat e ulemave që janë përmend, vecet atyre kohë jo në konë, veceja, pardon për juve, vetëm njeriu që e kryn nevojën fiziologike, sa i thojnë vece në librat e ulemave. Në kohën tonë, banjoja e kohës tonë moderne, nuk mundet, nuk ka qenë e njohur në atë kohë. Se ne sot në banjot tona kemi edhe vece, po kemi edhe ku bojmë tush, kemi edhe ku i lajmë dur, aty tash njerëzit që bojmë shpijat në aja, banjën e ka 4 me 5, ha? Për ato, dhe më thonë, disa për i ulemave, edhe Shekh Albani, rahimahullah, e bëj ke këtë ndarje, që dalon ajo pjesa që ka është banjo, edhe dalon ajo pjesa ku njeriu i krynë nevojat fiziologike. Po, nëse do në me ikë dyshimeve, atërë ti ki me thonë bismillah, pahin vece, ose ki me thonë bismillah në mendje, në vete, për me i largu dyshimeve, ose mos fajtimeve eventuale, mirë po, thënja bismillah është pa dyshim obligim për obligimeve të avdesit. Vetëm bismillah, nuk ka nevoj me thonë bismillahirrahmanirrahim. Jo që bëhet në izarar, mirë po, ne edhe kur ushqemi, para se me hongër bukë ose me pi, do të me thonë bismillah. Ska nevoj me thonë bismillah rëmanë rëmanë. Po dhe barë hojë, zna kam su me thonë bismillah rëmanë rëmanë. A ne thuje burë, po s'ka nevoj, a këta. Ja nuk ka nevoj, pejgamberi i tha ati djaloshit, semillah, tha para se me hongër bukë, thuj veç bismillah, s'ka nevoj bismillah rëmanë rëmanë. Do thonë, audhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. S'ka nevojë gjallë. S'ka nevojë kur të fundesh bukë, thonë, audhu billahi minash shaitanir. Mirë, shumë bukur, s'ka çka të keqe. Po s'ka nevojë. Pejgamberi i tha, o djalosh, thuaj bismillah. Nuk i tha thuaj bismillahir rahmanir rahim. Tha ha me dorën e djalë, edhe ha para vetit. Çto jam rregull. Edhe thuaj elhamdulillah. Kur çohesh pej, edhe thuaj elhamdulillah. Tashtë i mjanis me bo dua, alhamdulillah, ledhi e thomena, e bën vete, hajtë i qojmë dur që tashtë bëjmë dua. Po mirë me, o gjëveni, sa arë bën dua me grunë tonë dhe me shpite të në sofer kungjesh, Allah i kërës baj, e pëse për bën tashtë du? Sa përna i garë hos, thuj, alhamdulillah, mja fëllam, i bav i kapi në sene, a i do të njerë e thirin hoqën, kur ti dek të kush, vesh me bo dua. Allah, Allah, hajri shala, hajtë ma mirë me thirë hoqën se mos me thirë hoqën. Po mirë bre, kur thush, elhamdulillah, mjaftan. Po, jo në dhe disa doa pejgamberit, që pejgamberit nga kam sënë me bo doa, elhamdulillah, ledhi e t'hamani, wa sakani, min gajri hauli, wa la kuvati minni, po tashna me i qu doate, me bo doae, va, këllar, pa, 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 mos me bo, bana dhe mos me bo, bre. Bana dhe mos me bo, bre. Nuk do të me bo fenë të vështirë, feja është e letë. Feja është e letë dhe fenë duhet të apëmësojmë të tjerëve. Mirë, do njerëz bo në korë, haj bre hoqë e vendim, thirin telefon, ku bre hoqë, në ka dik nona, dita tret, i pata gjerët muzavir, as i momi s'ke, as një hoqë s'ke, ku bre hoqë, qysh bre kështu, e që ka të vytën ata, mirë, du të më goni momi, se kuroni momi bënda vete, po me bo që abdu o bre, va thujen në hardin le apollo, a po në hoqë që shish kaza me me bo, hajde ta shtekrarë edhe njerë edhe një silë me shtruhe, me thirë hoqën e, që as ka këtu e sendet pa nevojshme. Nga kesat pa nevojshme. Islami është i thjesht. Allahu na drejtoft, insha Allah, dhe na uzoft rrugë të mbarë. Thire zonë.